Departamenti Amerikan i Shtetit shpall sot emërimin publik të ish kryeprokurore speciale të Maqedonisë së Veriut, Katica Janeva, kryetari aktuali Karposhit Maqedonia e Veriut, Stefço Jakimovski dhe ish kryetari Kaçinaku të Kosovës, Xhabir Zharku. Veprimet e tyre minuan sundimin e ligjit dhe besimin e publikut në institucionet demokratike dhe proceset publike të qeverive të tyre përkatëse. Në cilësinë e saj zyrtare si ish kryeprokurore speciale Maqedonisë së Veriut, Janeva ishte përfshirë në akte korruptive, duke përfshirë përdorimin e ndikimit të saj politik dhe pushtetit zyrtar për përfitime personale. Ka informacione të besueshme që Janeva ka kërkuar dhe ka pranuar rishfet për të ndikuar në një prokurori në kompetencën e saj. Në cilësinë e tij zyrtare si kryetari i komunës së Karposhit, Maqedonia e Veriut, Jakimovski ishte përfshirë në akte korruptive, duke përfshirë përdorimin e pozitës së tij zyrtare për të ndërhyrë në zhvillimin urban dhe proceset e prokurorimit për të përfituar veten dhe bashkëpunëtorët e tij. Në cilësinë e tij zyrtare si kryetari i komunës së Kaçanikut, Kosovë, Zharku ishte përfshirë në akte korruptive, duke përfshirë përdorimin e pozitës së tij për të ndërhyrë në proceset e prokurorimit, për të lejuar në mënyrë të palishme ndërtimin në pronë në pronësitë të komunës, për të përfituar vetë dhe bashkëpunëtorët e tij. Këto emërtime riafirmon përkushtimin e SBA-s për të mbështetur sundimin e ligjit dhe forcimin e institucioneve demokratike në të gjithë Ballkanin. Departamenti do të vazhdojë të përdorë të gjitha autoritetet në dispozicion për të promovuar llogaridhënien për aktorët e korruptuar në rajon dhe globalisht.